kur dikur i kisha 100 punëtor, nuk isha i sigurt sa është kualiteti te klienti. Kam pas shumë njerëz rreth me që kanë thonë, Valmir, je i suksesshëm se s'pe hap kompaninë tonë. Klienti që na ka besu shifrën më të madhe parash është 330.000 frank që na kina marë për gjithësi për to. Kam fillu ushtrin, ku e kryta edhe gradën e oficerit. Kam ardhë, kam rrinë në Zvicër me 5 vjetë, vi nga Gjilani, edhe rrugëtimi jam në Zvicër ka fillu në 1997. Po pasi që fillova rrugëtimin në Gadimore, nuk kisha vështërsi të integrimit. Në rrugëtimin normal shkollor, pasi që mbarova zanatin edhe maturitetin, kam fillu ushtrin, ku e kryta edhe gradën e oficerit, aty e bona provojën e parë të leadershipit që më ka nimu gjatë gjithë rrugëtimit për shumë suksesi që kam mujtë me arritë shkaku i leadershipit edhe provojës që i këm bo me 21 vjetë si oficer zvicran. Besoj që në ushtri mësimin matë mirë që këm pas ka qenë që dita mund me qenë shumë e gjatë, ku që është herët dhe mbaron shumë vonë, kështu që besoj që më ka bo shumë matë fort në rezistencë punës ditore. Për posë obligimeve që kisi një oficer të organizimit ditor për kitu shtartë e tu, që i kisha atëherë 16, e ki për obligime dhe organizimit e transportit, të ushqimit, po edhe të dëtyrave që kemi kry gjatë ditës, këtu që dita e një oficerit fillojke në 5 mëngjes dhe mbarojke dikon në 12 ose një natës. Gjumë pak e punë shumë, ajo ishe besoj që një sen që më ka pru sot ku jam. Shkaku që në mosh 3 kam marrë shumë përgjësi edhe e kam njoft vetën pak ma mirë se përgjësia është aja që mu mbjen edhe në performancë. Kështu që ajo ka qenë një rrugëtim që sot hala besoj që më ka bo ku jam. Pasi që mbarova ushtri, u gradova si lejtnant, u këtheva në ekonomi private. Të më thonë, si maturant, fillova të një kompani në sales, pa para dije, hyna si një komuniku si mirë, si lider, si një person që kisha leadership experience, edhe shumë shpejt me komunikimin tem, arrita të kisha sukses në shqitje, simpatia ndaj njerëzve, nuk kisha vështërsi ta fitoj besimin e njerëzve. Kështu që karjera pas 6 mujve veç filloj si team leader edhe në atë kompani ku arriva para ishtë që tashtë 11 vite jam bo. Por rëktimi aty me pundhëndësin e parë unda pasi që kisha ambicje pak ma shumë se që ofrojke aj pundhëndësi në atë ko. Hopi dyti karjeres ka qenë në një kompani dyt që nuk e kishke specializimin në atë lami ku mësova une në sales. Ata ishin në tregin e sigurimit shëndetësor, e une isha në tregin e sigurime vjetësore. Kështu që mora shansin me provoj një vjetë të gjysë ta formoj në atë kompanin e re tregin, ose edhe kitë tregin që kisha mësuan. Ata më mirëpritën shumë mirë, shkak se nuk e kishin diunin tem, edhe isha një person që mujta me dhonë value, vlera në kompaninë e re. Aty ka qenë rrugëtimi pak ma gjatë, isha 6 apo 7 vite i punësum deri në pikën e head of sales. Në maksimumin ose në pikën matë lartë thëmë të karjeres, kisha 100 punëtor rrëth meje, me shumë menager, me shumë lidera nër meje, që kisha një përgjithsi shumë të madhe. Kam pas shumë njerëz dhe rrëth me e që kanë thonë, Valmir, je i sukses shumë se s'pe hapë kompaninë tonë, po nuk kam pas mendjen në pikë të hershme, timingi për mullun shumë rol të rëndësishëm, besu që me një timing njëtë mund mi kalu shumë hapa për para. Edhe kështu që kam pas shumë durim. Fianca ka u konë si një produkt i pandemis.
Dhe më thonë, në atë moment kur ishmi në Zvicër edhe kishim lockdown, ku nuk guxoheshmi të shohim njëri tjetrin, kam marrë urdhër nga shefi i kompanisë që salesat me punu edhe me vazhdu me prodhim normal, që nuk ishte e mundshme, logjikshme. Kështu që shumë shpejt e kena transformu proceset në konsultim digital. Që e kom pa shumë shpejt një klient ma të knaqt, një punëtor ma të knaqt, po edhe një partner ma të knaqt. Kështu që pasi që mbaroi lockdowni, unë si tip ambicioz shkova te i shefi jem edhe propozova që të investojmë në krijim të digital sales si proces natyror të kompanisë. Se është e ardhmja, ishte mendimi im. Po ata më refuzun, thanë, kthehemi back to the roots, thonë që aty ku jena kanë, që ka funksionu, ka me funksionu, e une nuk u pajtova. Në atë moment, une kam marrë vendimin që ta themeloj kompaninë e sotit, edhe dallomi në qatë pikë ku e mora pe pandemisë që gjithë procesi që e kam kryu që 10 vjetë me kitë punëtor të meja kena digitalizua dhe automatizua me një sistem. Që dënë me thonë, produktiviteti i shitësit apo punëtorit në përgjithësi me digitalizim thjeshtë cohët. Kështu që kena pas shumë feedback pozitiv edhe kena mujtë edhe kena arritë me optimu punën e punëtorit edhe të klientit. Transparenca edhe digitalizimi për partnerët tonë që janë sigurime, që nga produktet e të një i shesme ose i prezentomi, ka qenë shumë pozitiv. Pse? Se kvaliteti i shitjes tashmo të na kontrollohet, se gjithë shka ingjizohet, thirja telefonike, po edhe konsultimi personal online. Kur dikur i kisha 100 punëtor, nuk isha i sigurt sa është kvaliteti të klienti, se nuk ka mundësi të jam aty. Me digitalizime kena mbulu pikën më të rëndësishme besoj në tregin financiarë dhe të sigurime, që është kualiteti. Fianca për momentin i ka 25 punëtor, na kena shërbime dhe ofrojmë produkte që marrëmi pe sigurime në Zvicër. Po, jashtë asaj kemi edhe produkte që investimesh, që njerëz na dërgojnë paratë dhe na investojmë në treg të aksionev apo të kryptovaluta. Me përmbyllë si shërbim të fundit është aplikacioni jonë digital ku i afrojmë klientit të ketë një digital wallet, një kulet digitale ku i ka gjitha letrat a kënd sigurime, a kënd investime në bashkëpunim me fiancën. Që që gjdo klient e mbi këshyrmi rrëth aplikacionit që mundia e sama i konsultum në gjdo kohë. A pat një dom me kerë për shembl, apo a pat një pytje që të mënë aplikacioni e kena si bazë të komunikimit. Kena të fianca vizion të madhë të zgjeromi biznesin, jo vetëm si fiancë, po në ndegët vetëm jënë në planifikim, si për shembl që jashtë asset managementi, si case në veti, po edhe aplikacioni që është në bazë mandati, dhe më thonë. Kështu që kena vizion që fianca të rritet me nëndek kompanish që jënë të një specializume veç për me një të regë. Klienti që në ka besu shifrën matë madhe parash është 330.000 frank që në kena marë për gjësi për të mi investu në të regë. E për shifrat klientve mrena 2 vjetë e gjysë, halo si kena bo 3 vjetë, kemi mbi 2000 aktiv. Nëse ti bashkëpunon me gjdo konë, kemi posë edhe gjdo qka. Po si këshilë kësha mujtë mi dhonë gjdo njerit, juve shqiptarëve, apo gjdo njerit që mu konë open edhe mu konsultu. Në atë moment kër konsultohesh, mësu konsulto me një, apo konsulto me 2 apo 3. Edhe kemi zgjedhë dhe kemi gjithë njeri në durë, se njoni nështë nuk të spjegon që ato që ke deshti, ose nuk e kupton shumë mirë, a i tjetëri të konsulton perfekt në atë mënyrë që ti muni mirë. Bese që shërbimi jonë edhe spjegimi jonë që është mas pari në kvalitet lartë shkak që punëtorët e tonë kanë zanat për kitë punëtëm edhe në kryin diplomimin gjatë rrugëtimit të punës këtu, e kryin diplomat që janë deri në pikën matë lartë të tregit.
rreth aplikacionit të jep ndjenjen e shërbimit 24/7, se kur ta kish problemin, a kur ta kish nevojen, vetëm na komunikon me aplikim edhe na jena këtu. Mit dem Walmir schon seit über 4 Jahren schon in dieser Branche tätig. Das heisst, die vorherige Unternehmen war ja eigentlich auch schon mit dabei gewesen, das ist ja damals. Aber natürlich gross kann sagen, was sich unterscheiden tut, ist einfach vor allem die ganze Vision von der Firma, oder? Und vor allem, wie wir das Ganze angehen, oder? Das heisst, du hast das gut erwähnt, oder die Stimmung, oder? Zum Beispiel, die Stimmung ist viel lockerer, viel familiärer, oder? Jeder will wirklich etwas erreichen, jeder weiß, was er zu tun hat, oder? Und wir sind wirklich ein Team, oder? Also, wir streben wirklich alle nach dem gleichen Ziel, oder? Wir leben wirklich die Firmenphilosophie, oder? Und das ist das, was mir persönlich am meisten gefällt. Ich bin ein Teil der Fianza am 1. September 2023. Ich bin angestellt als Kundenberater im Finanzsektor, Versicherungen. Was uns ein bisschen ausmacht, ist sicher die Teamgemeinschaft, die wir haben. Wir arbeiten sehr eng miteinander zusammen, wir sind alle hier. Was uns allgemein als Geschäft ausmacht, ist, dass wir hundertprozentig digital sind. Wir können wirklich so unsere Kunden so gut wie möglich betreuen, auch schweizweit. Wir haben keine lange Reisen, auch für den Kunden sehr angenehm, wir müssen extra ins Büro kommen, was uns halt auch ein bisschen ausmacht. Ich denke, die Fianza, oder ich bin der Meinung, die Fianza ist sehr wie eine Familie. Also wir pflegen eine sehr enge Kommunikation zusammen und das ganze Arbeiten. Also die digitale Beratung ist halt super so, weil es den Kunden auch einen sehr, sehr grossen Mehrwert bietet, da sie nirgends anfahren müssen und wir so relativ flexibel sind. Në zyrën tash ku gjindemi, jena në një vend shumë të rëndësishëm për mu personal. Shumë afër neve në të njëjtin vend, është fitnesi ku une kaloj kohën e mëngjezit, i kam proceset apo rritet mëngjezor. Kështu që ishte një andra jemja gjithmonë, ta kem zyrën në këtë objekt. Po, s'ka shku shumë gjatë dhe kjo zyrë ku gjindemi tash ishe lirë, edhe na shumë shpet kina vendosë. Pse? Jo vetëm për interesat personale, po besoj që produktiviteti i një punëtorit, nëse është një lumëtër, ka me qenë gjithmonë majnaltë. Kështu që edhe vendimarja për qëtë zyre dhe për qëtë vend është që punëtorit e tonë kanë fitnesin shumë afer, për posë fitnesit e kanë edhe një spa me sauna apo liqenin shumë afer për verës me mu freskua, me shku me marrë një liber, me lexu një orë dy, kur nuk ka klient, kur nuk ka punë. Sa ma shumë hapsir që i japë punëtorve, sot, sa ma shumë punojnë. Në të kalumën time, në kompanit ku isha i punësu, e këmë bo eksperiencën komplet ndryshe. Ishmi pak matë rept, ishmi pak matë kërkus ndaj punëtorit, e jo falemderus apo dhëns ndaj punëtorit. Edhe besoj që në tregin sot, nëse dënë vërtet me pas punëtor që punoj me sinceritet për ty, ata du të me po mas pare sinceritetin të ti ndaj tyne. Ky procesi më fut në liqenë më njësë. Jëmë inspiru për një libre, Wim Hof është autori, njifët botërisht për këto proceset me kontaktin, me qenë në ambjent ftoft, dhe më thonë bënë shumë gjona jashtë zakonqme. Kështu që më ka inspiru me dal jashtë komfortit. Saherë që ti si person del jashtë komfortit tënë, ti e zhvillon një mentalitet matë fort, po edhe një confidence, një vetë besim matë fort, se ti po del jashtë vetës edhe po fiton dishka tre, që është ta një pjesë e personalitetit tënë. Po këshilla ma e mirë që kësha mujtë mi adhonë gjdo kujtë, i rria dhe i vjetër, është që me marë mësim për tjerëve. Une gjitha këto sana që i kam zhvillu, nuk i kam zbulu gjitha vetë. Po gjithë mund kam këshirë që që ka ba dikush para meje, që u konë ma i sukses shumë se une. Edhe vazhdoj sot t'i ndjek njerët ma të sukses shumë se une, të marë mësim e për tjene. Edhe me marë si princip jetësor që mu lidhë dikun edhe me thonë, okej, kush është që aty, ku unë po du mu konë edhe me marë këshila për ti, apo me lidzu libra të ti.